Banorët e bashkisë lokale Bukurosi janë në pritje të një lokacioni ku do të mund të hedhin veturinat. Qëllimi më i madh i banorit Zejush Mustafa është ngritja e deponisë së egër afër shtëpisë së tij. Zejush Mustafa nga Bukurosa jeton afër Hekurudhës, por qëllimi më i madh për të është ngritja e kësaj deponie të egër. Kur tani më kanë filluar të rriten temperaturat, ai thotë se është e pamundur të jetohet këtu. Por përveç kësaj, fëmijët në këtë pjesë po rrezikohen edhe nga qentë enda cak. Këto veturinat na pengoj shumë. Se kam shpinë afër, kemi fëmijë dhe këtu vinë qentë. Dhe nuk e dëzojnë fëmija me dalë as pak, ose nëse dalë, dalë me prindët. Edhe shumë tepër është të na pengoj, që ku e kam armë të mbjetë bache dhe era nuk dërohet veras. Nuk dërohet. Që si për shofni, do të mrije dhe në bruk. A i këtë shqetsim e kishtë ngritur edhe më herët, ku fondi për punë komunale kishte intervenuar duke larguar të gjitha mbeturinat. Por, qytetarë të pandërgjeshëm ka vazhduar të hedhin prapë gjësende të ndryshme. Para dy vitve, unë e kom paraqitë Burhani, i falenderoj Burhanit shumë, ka orë me gjithë bagerë Maravicës, dhe ka pasru, ka qenë shumë e pasër. Vendi, masën dhe nuk shoja 5-6 mujë prapë, e njëshën fshatarët me qitë pasër. Edhe fshatarët nuk kanë, asin e... Nuk kanë fajt, se s'kanë ku e qesin. Ne, mami me në caktu, di një vend caktum, atë masë ndi e këshyrmi. Bashkësia lokale Bukuros është në kërkim të një lokacioni ku do të hidheshin veturinat nga banorët e këti fshati. Me gjitha të në këtë fshat, dhe shumë fshatra të komunës son, e ndë mungon vedisimi, pas edhe në ato vend banime ku ka deponi, mund të shosh në veturinat në të gjitha anët e rrugës. Rasti i fundit ishte ai djeshmi në Rahovicë, ku banorët vazhdojnë të hedhin veturina për gjatë pendës, duke prishur imazhin turistik që ka kjo pjesë.